Po, përshëndetje, faleminderit kryeminist. Është shumë sakt ajo që that për çështjen e mungesës së një zgjidhje që do të ishte një mrekulli në fushën digitale për sa i përket ndalimit të faqeve që ne ligjërisht i konsiderojmë si faqe të palishme ose me përmbajtje të dëmshme, po jap definicionin ligjor. Një zgjidhje e tillë nuk ekziston, nuk ka ekzistuar dhe nuk do të ekzistojë për fat mirë ose të keq. Duhet t'ja vetëm një shifër për të kuptuar pak realitetin e çështjes së mbylljeve të faqeve web të basteve. Në vitin 2019, pra pak a shumë pak kohë mbas hyrjes në fuqi të ligjit për të cilin sapo u fol, kanë qenë rreth 8000 kërkesa për mbyllje të faqeve web, 3000 nga të cilat janë bërë nga autoriteti i lojrave të fatit, i mbikëqyrës lojrave të fatit dhe 5000 nga policia e shtetit. Nga janari vitit 2022 deri më sot, kemi vetëm 92 kërkesa. Çfarë do të thotë kjo? Kjo nuk do të thotë që ka rënë aktiviteti i basteve online. Kjo do të thotë thjesht që mbyllja e tyre është bërë irrelevante. Pse? Për një arsye shumë thjesht që këtu u cek pak, edhe nga zëvendës drejtori i policisë, edhe nga drejtori i autoritetit, sepse është e pamundur që të mbyllen praktikisht. Pra, AKEP ka një procedurë e cila është pak, mund të them, artizanale në raport me atë që mund të mendoj publiku. AKEP nuk ka një buton digital përmes të cilit mund të mbylli faqe. AKEP ka një procedurë relativisht pezante që konsiston në marrjen nga autoriteti lizbatues i identifikimit të këtyre faqeve, sepse vetë AKEP është ligjërisht i verbër, nuk e shikon kontentin, përmes të cilit i kërkohet mbyllja e një faqe, një linku e tjera me radhë, nga njerë edhe IP-ve. Dhe mbyllja IP-ve dhe ligjërisht është pak problematike për arsye teknike dhe për arsye juridike. Dhe me një hera KEP trajton këtë kërkes duke ja dërguar 260 ISP-ve në Republikën e Shqipërisë, që do të thotë 260 furnitorve me internet në Republikën e Shqipërisë. Atëherë mund t'ju them shumë sinqerisht se nëse operatorët e mëdhenj që japin rrjete edhe për operatorët e vegjël e ekzekutojnë në kohë reale kërkesën e administruar nga AKEP, një pjesë e operatorëve të vegjël në për provinca, po them në përrethe, e kanë teknikisht të pamundur ta bëjnë. Dhe këtu dalim ke problemi i parë, sa reale është mbyllja e këtyre faqeve. Problemi i dytë më pas është që siç e përmendët ju pak, kanë fjalën për drejtorin e autoritetit mbikëqyrës lojrave të fatit, sot për sot, si përdorusit, si pronarët e faqeve web, qofshin në Shqipëri, qofshin në vendet të tjera, e kanë fare të kollajshme ringritjen e një faqeje të bllokuar. Duhet kemi parasysh dhe diçka tjetër. Mbyllja, ashtu quajtura mbyllje që bëhet nga AKEP, nuk është një shutdown i faqes. Pra nuk mbyllet faqa në vetvete, faqa është gjithmonë aktive. Thjesht AKEP bën të mundur përmes operatorëve që të bllokohet aksesi i internetit vetëm në Republikën e Shqipërisë drejt këtyre faqeve. Pra faqa është gjithmonë aktive kudo tjetër. Dhe siç u tha, edhe përdorusit përmes Virtual Private Network, që është VPN-e i famshëm, qoftë përmes OpenDNS, qoftë përmes 10 aplikacioneve mënyrave, e kanë tërësisht të mundur që të aksesojnë, si nga kompjuter privat, si nga kompjuter publik, në të gjitha faqet, drejtë të cilave AKEP-i përmes operatorve kanë mbyllur aksesin e internetit. Nga anë e tyre, pronarët e këtyre faqeve, qofshin në Shqipëri, qofshin jashtë, e kanë absolutisht shumë të kollajt që të ringren një faqe përmes ndryshimit të emrit të domenit që ndodh për ditë. Pra, ne kërkojmë mbylljen e filan.com faqeje, ai pronari e ringren me një filan.1.com dhe faqja është përsëri aktive edhe në Republikën e Shqipërisë. Dhe është një vrapim kundër orës, që është e pamundur, është i paralizueshëm dhe kthehet thjesht në një lloj formaliteti. Nga ana tjetër dua ndoshta të përmend diçka që duhet pasur parasysh tek mbyllja, po them, ndoshta e padobishme e këtyre faqeve web të basteve. Si për çdo faqe tjetër, kur kërkohet masa drastike e mbylljes së një IP-e, duhet të kemi parasysh që zhduket një element jashtëzakonisht i rëndësishëm investigativ
Pra nëse ne kërkojmë mbylljen e një IP-e, cila është gjithë shumë e vështirë, praktikisht nëse një organ lisbatues, si njësi caktuar të policisë shtetit, prokurori, janë në hetim të një vepre penale, apo të një autori potencial të një vepre penale, nëse ne mbyllim IP-n, praktikisht informacioni që përbën bazën për këtë ndjekje penale, humbet. Pra, është edhe ky aspekt që duhet pasur parasysh, ndoshta në drejtori i policisë shtetit mund të ma konfirmoj, nuk është e rekomandueshme, nuk është praktik e mirë, mendojmë që, si institucion, absolutisht, që në mënyrë të pa përcaktuar në blok të kërkohet ose të vendoset ose të mbahet një detyrim përsa i takon lojrave të fatit apo dhe kontente tjera për cilat mund diskutohet, sepse thashë Akepi nuk është ekspert për këtë gjë, ne marrim një kërkesë dhe administrojmë, por është një punë e cila në fund të ditës ka këto pasoja negative. Është një energji shumë e madhe shpenzuar nga ana e stafeve. Autoriteti i mbikëqyrjes lojrave të fatit prodhon shkresa, harxhon energji, harxhon kohë për të administruar informacion të tillë, na e sjell ne e njëjta gjë, ja u çojmë operatorëve që kanë 100 lloj operacione tjera me të cilat duhet merren. Është kohë humbur, është staf i vendosur në mënyrë jo eficiente në punë për diçka që është praktikisht e pa logaritshme dhe e pa administrushme si duhet dhe pa frutet që priten. Dhe nga ana tjetër sigurisht duhet mbajt parasysh dhe kjo që thash, që praktikisht me humbjen e faqeve, me bllokimin e aksesit internetit në faqe mund të humben me raste dhe elemente investigativ shumë të rëndësishëm për procese gjyqësore e tjera me radhë. Kështu që do ishte ndoshta, por kjo dhe njëherë nuk është as propozimi Akepi dhe asgjë, thjesht një mendim midis tjerave që të bëhej ky dallimi midis basteve online të ligjshme dhe ndoshta basteve online që takojnë, po them, asaj botës underground të tregut të zi, të cilat mund të rregullohen, janë më të pakta në numër, mund të administrohen më mirë, mund të ndiqen më mirë dhe mbyllja e tyre ndoshta mund të ndiqet edhe nga autoritetet lisbatuese në mënyrë më eficiente. Kështu që besoj se këtë mund të them në lidhje me punën e Akepit, ne sigurisht mbetemi gjithmonë në dispozicion për të vazhduar në rrugën që kemi pasur, por është një fakt që është e vështirë të llogaritet dobishmëria e kësaj lloj praktike, duke pas parasysh gjithë ato që bashndava me ju.